Travel Club. On air. Jemi rikthyer në transmetimin e drejt për drejt të Paradites dhe ne do të shkojmë në këto momente në një lidhje të drejt për drejt në Londër, në fakt aty ku na pret një vajzë shumë simpatike, është shqiptare e cila jeton prej disa vitesh në Britaninë e Madhe. Në fakt shqiptarët e kanë dëshmuar ndër vite që janë të suksesshëm dhe se fakti që janë nga një vend i vogël si Shqipëria nuk i ka penguar as të fitojnë çmime ndërkombëtare në mosha të ndryshme dhe në fusha të ndryshme na kanë përfaqësuar dinjësisht dhe kanë ngritur lart emrin e Shqipërisë në sytë e botës. Rasti më i freskët është ai Arta Çikës, një vajzë nga Kuksi, e cila është konsideruar si suksesi më i madh në zemër të Oxfordit. Në fakt, ky ishte titulli që lexoja në disa prej mediave prestigjioze pikërisht në Britaninë e Madhe. Arta Çika një sukses në zemër të Oxfordit. Ajo është studente e shkencave inxhinierike në Universitetin e Oxfordit, u përzgjodh mes 100 grave të cilat kanë marrë çmimin e rëndësishëm tek UMën në Britaninë e Madhe. Ndaj dhe ne do të bëjmë një lidhje të drejt për drejt në këto momente me Artën në Londër, e cila është duke na ndjekur dhe do ta kemi pikërisht në lidhje me Skype në këto momente. Arta, përshëndetje. Arta? Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje Arta, je zgjuar herët sot? Po, jam zgjuar ditë e premte, ditë pune, si gjithmonë. Okej. Jam shumë e lumtur të jem këtu me juve. Të falenderojmë shumë që gjete kohën të jesh me ne dhe e vlerësojmë shumë edhe gjithë impenjimin tënd për të qenë në këtë lidhje të drejt për drejt nga Londra. Arta, çfarë do të thotë për ty një vlerësim i tillë, si një prej 100 grave në fakt që kanë marrë çmimin e rëndësishëm tek UMën në Britaninë e Madhe? Ata si fillim do doja të shpreja dhimbjen dhe solidaritetin tim për tragjedinë që ka goditur vendin ton, edhe pse jam larg, jetoj larg, po me zemër jam pranë jush, pranë gjithë njerëzve të mi. Ky çmim për mua do të thotë shumë, është vlerësimi i një sakrifice 10 vjeçare. Okay. Dhe si gjithmonë kur puna jote shpërblehet, është një ndjesi e mrekullueshme, fantastike. Dhe për më shumë ky çmim do të thotë shumë për mua sepse mes atyre 100 grave ku un jam një ndër e zgjedhura, ka gra dhe femra që kanë mbi 20 vite karrierë, kështu që ky për mua ishte një vlerësim i madh sepse un jam në fillimet e karrierës time dhe kjo do të thotë shumë për mua, më jep forcë dhe vullnet për të vazhduar për të punuar dhe më fort. Absolutisht që po, por mund të na thuash pak më tepër se çfarë është konkretisht tek UMën, për të qenë më të qartë për gjithë ata që janë duke na ndjekur në këto momente. Po. Tek UMën është themeluar në vitin 2015 dhe qëllimi tek UMën është që të ndihmoj gratë që punojnë në fushën e teknologjisë, gratë dhe vajzat, që të kuptojnë potencialin e tyre. Dhe ato kanë 5 vite që japin çmimin tek UMën 100, ku evidentojnë 100 gratë dhe vajzat më të suksesshme në këtë fushë dhe procedura është e tillë që çdo kush mund të nominojë dikë, pranohen dhe vetë nominime dhe kjo ndodh në muajin shtator. Pastaj juria teknike shortliston nga mbi 800 veta, në qoftë se zgaboj këtë vit, zgjedh 200-shen finale dhe kjo 200-sha finale i hapet dhe publikut për vot dhe në fund është juria teknike së bashku me votën e publikut që zgjedh 100-shen fituese. Okej, me pak fjalë ka pasur një juri teknike dhe absolutisht vota online, të kanë ndihmuar shqiptarët në këtë votim online? Po, kam marrë një dashuri shumë të madhe, shumë emocion nga njerëz që nuk i njihja, më kanë shkruar shumë shokë dhe familjar dhe të shoqërisë time që nuk janë shqiptar, po ato që më kanë prekur më shumë janë shqiptarë dhe ato që jetojnë në Amerikë, në gjithë vendet të ndryshme dhe shqiptarët nga Shqipëria. Jam shumë e prekur dhe i falenderoj të gjithë shumë dhe sidomos ato të rinj që më kanë shkruar, që unë i frymëzoj dhe që më shohin si inspirim, ka qenë një ndjesi fantastike, nuk e prit. Në fakt, një prej arsyeve që ne tentuam dhe vendosëm që të bënim këtë lidhje të drejt për drejt ishte pikërisht kjo, sepse absolutisht jeni një rast për të inspiruar shumë të rinj, të cilët janë duke vendosur dhe duke bërë zgjedhjet e tyre për të ndjekur studimet. Mund na thuash pak se prej sa vitesh jetoni në Britaninë e Madhe, Arta?
Po, unë jam transferuar në Oxford në tetor të vitit 2016, ku fillova doktoraturën, dhe aktualisht jam në vitin e 4 dhe të fundit të doktoraturës. Ndërkohë, mund ta thuash pak, kanë qenë të vështira fillimet kur bëhet fjalë se ti studioje në një prej le të themi institucioneve më të lakmuara në botë të arsimit, siç është Oxfordi. Sa e lehtë, sa e vështirë ka qenë për ty në fillim? Në fakt, unë jam larguar nga Shqipëria pas gjimnazit në vitin 2009 dhe jam larguar drejt Italisë dhe aty ka qenë, mund të them, fillimet më të vështira, sepse nëse mbaj mend në 2009 ne nuk kishim WhatsApp ose Google Maps ose domthonjë gjëra që tani e bëjnë lëvizjen nga një vend në një tjetër më të thjeshtë. Por domthonjë unë u përshtata mirë në Itali dhe pas nga Italia u transferova në Francë, ku bëra masterin e dytë dhe nga Franca në Angli. Fillimet e doktoraturës, të jem e sinqert, kanë qenë të vështira, sepse megjithëse unë shkoja nga një universitet prestigjioz në Itali dhe në Francë dhe kisha 2 mastra, kisha pas master dhe punova, kisha dhe eksperiencë pune për një vit e gjysmë. Domthonjë, me këto që flisja këto dukeshin arritje, po kur shkon në Oxford, takon njerëz me vërtet të jashtëzakonshëm dhe mbaj mend që në fillim më dukej vetja shumë e vogël, kisha më duke sikur nuk përshtatesha, por pasaj Oxfordi ka një gjë të mrekullueshëm që në momentin kur ti zbret aty, direkt bësh pjesë ati. Okay. Dhe avash të duket po fillon të duket si shtëpia jote, edhe nga fakti që ke shumë nacionalitete të ndryshme, njerëz nga të gjitha fushat, dhe absolutisht nuk ndihesh si i veçantë ose si jo i papranuar. Të rinj shqiptar ke takuar të tjerë në këtë universitet? Unë fizikisht nuk kam takuar, është Endri Shabani një nga persona që unë jam në kontakt. Fatkeqësisht agenda ime dhe agenda ti kanë qenë gjithmonë shumë të përplatura dhe nuk kemi arritur, por kemi në plan që së shpejti të takohemi, por kemi qenë në kontakt. Dhe di që ka shqiptar të tjerë, por siç thash, domethënë konferencat dhe jeta është shumë frenetike dhe nuk kam pasur mundësi, po do doja shumë që ti takoj. Paralelisht edhe punoni, me çfarë merreni momentalisht në Londër, Arta? Je në fushën tënde apo bën diçka tjetër? Po, domethënë doktoratura është një profesion full time që unë bëj, dhe unë jam transferuar ka 3 muaj në Londër, thjesht duke qenë viti fundit, u transferova në Londër dhe shkoj në Oxford 1-2 herë në javë kur kam nevojë të takoj profesorin, dhe gjatë viteve të doktoraturës unë kam punuar dhe si ndihmës asistentit e profesorit tim, domethënë kam bërë pak a shumë respektive seminare që quhen në Shqipëri, domethënë profesore bënte pjesën teorike, unë bëja pjesën e ushtrimeve. Dhe kjo më ka ndihmuar dhe nga ana ekonomike, por dhe nga ana personale, sepse është një eksperiencë shumë e mirë kur ti jep mësim. Dhe unë doja të thoja që një mbështetje shumë e madhe për mua është një kompani amerikane e cila sponsorizon komplet doktoraturën time, pasi është mbi 24.000 pound viti në Oxford dhe në atyre nuk do arria, domethënë. Ato mbulojnë komplet gjithë taksat dhe kam dhe një rrogë mujore që më japin atë. Kjo ka qenë një ndihmë shumë e madhe për mua, duke qenë që nuk e kam pas asnjë problem anën financiare, pasi ato kanë mbuluar të gjitha shpenzimet dhe të konferencave dhe të udhëtimeve. Okej, jetoni me familjen në Britani apo vetëm? Jo, unë jam e martuar dhe jetoj me partnerin tim, ai punon në Londër. Dhe kjo është dhe një ndër arsyet pse ne u transferuam në Londër, sepse kur jetonim në Oxford ai bënte vajtje ardhje, viti fundit vendosa të bëj unë vajtje ardhje. Okej. Edhe diçka tjetër, Arta, çfarë do t'ju thoje të gjithë bashkëmoshatarëve të tu, të gjithë ata që aspirojmë se jo ta shohin një ditë veten në Oxford apo kudo tjetër në institucione të tilla arsimi në botë? Këshilla më e madhe është që punë dhe shumë punë, asgjë nuk arrihet lehtë. Për të arritur këtu ku jam, janë shumë sakrifica, jo vetëm nga ana ime, po dhe familjes time, besoj si çdo familje shqiptare, që kanë sakrifikuar çdo gjë për shkollimin tim. Por unë personalisht besoj që investimi më i mirë që ne mund bëjmë është në edukimin dhe arsimimin ton. Unë gjithmonë e kam konsideruar si një investim afatgjat, do me thonë që frutet vinë më vonë, por vinë patjetër. Dhe unë shpresoj shumë, sidomos tani në kohën e teknologjisë, i ftoj të gjithë të rinj shqiptar që janë në gjimnaz, po dhe universitete, që ato kanë mundësinë që ndjekin shumë
courses online, për shembull të universitetet të famshme në YouTube, dhe kjo është diçka që unë dhe e bëj aktualisht. Në qoftë se ti ke diçka pasion që ti do të marrësh më shumë dije, YouTube është një vend shumë i rëndësishëm, mundësi e madhe, duke qenë që ke profesorët më të mirë të universiteteve më të mira në botë, si MIT, Harvard, që ato publikojnë online të gjithë mësimet e tyre, por dhe shumë punë. Dhe këshilla tjetër është që të mos kenë frikë nga e panjohura dhe të arrish sukses do të thotë që duhet të kesh shumë dështime, dhe unë kam pasur shumë ulje ngritje, domethënë çdo gjë është e bukur, por kur vjen një moment që puna jote shpërblet, këto sakrifica harrohen. Edhe ke shumë. Po. E kuptojmë. Arta, e vlerësojmë shumë edhe ne gjithkohën që na kushtove në këtë lidhje të drejt për drejt për ta mbyllur bukur. Si është atmosfera e dhjetorit e festave të fundvitit në Londër? Janë ndezur dritat e festave? Po, këtu në Angli, pas përfundimit të Halloweenit, fillon direkt atmosfera e Krishtlindjeve. Është një atmosferë shumë bukur, sidomos në Oxford, që është një qytet shumë akoma i bukur dhe të jep atë idenë që shkon mbrapa në kohë. Është një atmosferë shumë e bukur. Ne kemi janë zgjedhjet pas një jave, kështu që situata është çik dhe keni punë për të bërë me pak fjalë përveç festave. Arta, të falenderoj shumë që ishe me ne në studio dhe shumë suksese dhe punë të mbarë në të gjitha sipërmarrjet e tua personale, le të themi, profesionale. Kështu që besoj dhe uroj të dëgjohemi sërish me të tjera vlerësime që do të marrësh në vazhdim. Të falenderojmë shumë. Faleminderit shumë juve për ftesën. Një ditë të mbarë. Okej, ishim me Arta Çika në këtë lidhje të drejt për drejt me Skype, direkt nga Londra, në Mbretërinë e Bashkuar, e cila na foli më tepër rreth këtij vlerësimi që ajo ka marrë vetëm disa ditë më parë. Është studente e shkencave inxhinierike në Universitetin e Oxfordit dhe sapo është zgjedhur mes 100 grave të cilat kanë marrë çmimin e rëndësishëm tek Women në Angli. Dhe përveç kësaj, është një shembull shumë i mirë për të ndjekur nga shumë të rinj shqiptar të cilët aspirojnë arritje të tilla.